na prit gjithmonë që sulmi i dytë pas jasharajve do të ndodh bi Jablaniçën tash çepu. Gjaja se Smojli është vro, Smojlit ju ka kaput gjysa trupit, fjala për amushin. fjala për amushin. e mojnë mend kur Ali Ahmeti i ka nxerr 7000 marka, edhe më ka thon, mashi ke vendosur më shkuë, tha jep ja plakut. Këtu e kishë fjallën për babën e ramushin. Na atë natë kena bujt në Shmolic, atëherë na më ramushin kena leviz disa ditë, diku një dy javë, natën leviz shimden, në glodjanë, edhe na kena prit gjithmonë që sulmi dytë pas jasharajve do të ndodhë bi jablanicën ta shqipunë. Kërkur se, se ka logaritë se e do të ndodhë në glodjanë. Edhe diku mas një dy jave, vendosëm më ramushin më këthyje për Shqipni, une vendosa me shku për Zvicër, edhe kujtuat kjo, kjo kon një në rukëtimet ma të ronat e mo, sepse edhe ka posë burë shumë, edhe o kon hera por, kur ka nërdhë disa djema të hermeneve, që jënë kon me dhije, me dhije, o kon agrën Roma, o kon tërvishtahiri, o kon Hajisejdia, o kon Bara Mahmeti, edhe eventualisht nuk e dia ka qenë edhe dikush tjetër i fshatit Smëlic, po edhe Ramushi o kon me neve. Jena kon një grup i vogël. Edhe ajo kon një rukëtim, te për i ronë, burë shumë, mirë po, ja dolem dhe qysh, dulem në zherëk prej zherëke, në lukë gjithë, në saj farpjes edhe kënë amrinje të shpija që lemon berishës. Tu i mendu që si, lufta nuk do të hopet ka shpejt, edhe me të thonë drejten arshia kryesur ish, edhe shkoki financa u loqe. Në atë ku kishim probleme dhe me financa, une e jom shku për Tiran, jom hip në avion edhe jom këthy në Zvicër. Edhe ku më nu me zhvillu jetën normal. Mirë po, që ndu dhe nësit promje, u sulmu e glëgjani. Edhe kër usulmu, glëgjoni, atër, gjithka, u sëllmu glëgjoni mo atër me gjithë shka, u si ditë gjithë shka që i vesh, lufta po fillon, edhe familja jeme e murë vesh si une pas në konë Kosovë, edhe nuk me të motje të rëgjon, vetëm me ju përgadit lufës, dhe më thonë, dhe në një kure ka shkru zëti, ose dhe këtë e në shkru zëti. Jo, që ndruat, në atë kohë ishi ju prind, kishit edhe fëmi. Po, Po, dhe përsta une... a ju këthynë Kosovë? Po, e, do më thonë, e, kjo ka, kur jo më këthynë në Zvicër, më karo me flajt një natë, në Shqipromi o Sëllmu Glëgjani. Edhe, ma shanena, ku më vendosh me ardhë, edhe jo më ardhë, po e ku më e, ku më nonën me dy vlazën dhe dy motra dhe shoqen me dy thmi. Në atë ku, une i ku hip avionit, ku më ardhë në Rinas, Kër ku marrë në Rinas, na kem posh në Tiron, i kem posh dy Baza Boza po rokon shpia e sejt bëshatit, ose si që e kem qujt na në nadrit. Po baza tjetër, ku mledhshin disho prej shukve, o kon shpia bardh, i kem thonë Tiron. Edhe me njëherë prej aty të kum shku të shpia bardh. Kur kum shku të shpia bardh, o kon një grup i shukve aty, po i ngusht, jo shumë i madh, edhe o kon të ju diskutue puna, që e, gjoja se Smojli është vro, Smojlit ju ka këpu gjysa trupit, fjolla për, për amushin, Smojlin ju në të jepru me helikopter, e mojnë mandë si prezent o konë qërim Kelmendi, Dema, Alea Meti, që këtë sena liqka i që këmë su ma vunë, nuk po du me dhonë emna tjirë, janë konë edhe një 4-5 vetë tjirë. Edhe thon e di që jo këmë thonë, të ashtë qëre e bura. Qështë do kuftë, të ashtë dejnë e sërpraman. O i gjallë, o i deku, o të gjallë, o të deku pata ku shmojlin, të nuk e lanë. Edhe në kujtuet fare mirë, kur më ka afrua Lea Meti, edhe më ka thonë, të ashtë, me Alinë unë njofshim pikrisht e, për mes Brahimit, sepse Alia Bele ka okon njoni prej shtylla u kryesore të levizis popullore për Republikën e Kosovës në këtë diasporë. Edhe u njofshim qysh në Zvicër edhe kena jetu ofër, pra për mesaj Zbrahimit. Edhe mu ka afru nga më ka thonë, thë djallo, a je ka din shka e ka banë. Adin thë se e kije familje në reja në e knena, i thash këto se anë i kumë motë në Zvicër. Edhe që aty e mojnë mandë, kura Lea Meti, i ka nëzër 7.000 marka, edhe më ka thonë, ma që ke vendus më shkue, tha je pja plakut. Këtu e kishë fjallën për babën e ramushit. Dhe më thonë, ishtë fjalla për babën e ramushit. Edhe unë e këmë vendus, jëmë dalë, tu i dalë për dere. Dhe më thonë, atë ditë, më ka nëllë që ky cënë ali qkaj. Atëherë nuk e këmë njuft asë me emën, ka qenë një djali im, i pak pak zëshkan, edhe më ka thonë, tha, shësh, tha, a ki besh me morë me veti. Edhe me thonë drejtë një heru në ole, a këshyra nuk e njofësha, nuk e disha kusho, dhe i sa jo mënume që përgjigje mi dhonë, më ka thonë, tha, burë, tha, në marsh me veti, tha, te konë tu, a këmë Edhe atërna, përgjigja e me normalisht të koni, thash, a jeti a i si vjenë. Edhe i këmë thonë nesën me në gjesë, të selia për desh u furguni, ose me thonë të ashtë e, Kosovar që e, busi u prej tirone për Bajram bë, Qurë, kërë jenë adalt nesrit me në të busi, e këmë po dhe demen, qërim kelmendin. Edhe kërë këmë po dhe demen, me ta pak e abitun edhe i thash, thash dem, shka u boti, Ja tha unë e tha nuk të lënë vetëm, tha veç po të qefë, tha mja u po burnin do tjerve, thashe slo vetëm kur, edhe realisht jena nisë une, qërim Kelmendi edhe Cena Lishkaj, jena hije prej atyhit, dekte në një njablanicëve që këtum duhet me shkputje të vogël, se nuk kom qare, po e falendëru e do më thonë, e një familje në bardhanisë, që edhe leshi në këthej bukë me hongër, se ishim ljodhë, po ishkon ka në qetë kualtë, në kërë më shku me morë drunë malë, edhe deri sa i kanë gjitë kualt, ne nga kanë këthy buk edhe nga ka qu me kërtë kole, dhe këtene një një blanicë. Cila është kërë familja e të kujtuohet të emrë? Mbri... Me të tonë drejtë në duket regjë hajdorej e ka në bjemnin. Regjë më kujtuohet sakt, po hajdorej është në bjemni asaj, a është në bjemni asaj familje nuk e di, a regjë më kujtuohet sakt të regjë bardanicë. Ju dërgoj një blanicë, një blanicë. Si një blanicë, një blanicë, a mosirë si kena mërim një blanicë. Po dollë Ramu Smajlit, ashtë se na Smajlin jo jafshim, i shkon të i dolë edhe të i hecë për pjetë prej do dyrë vetë më dho, vetë i tretja i kotri, edhe o nolë kelmendi, jom në, no, jom në no lune, edhe dema, ose qërim kelmendi, po thëmë, i ka pos do dukurit veçonta, i e ka pos e, të shojtë në në ka pos në majetë gunës laje, ka pos e ka pos stilë të vetinë, edhe u shpre me ato stilet e veta, tha qërë marë tha njëri, tha që është e koka. Tha shpa, tha shbre, a ju tha shbre dem që është edhe me thonë drejten Ramushi u gzu shumë, edhe më tha tha, ka nën tha, prej që të ashtit tha, ti tha, sot mund është tha, me organizu tha njerëz me orë, më tha në Kosovë. Edhe me, me dije, a shatë notë që në kalonë me flenjtë aty, jo ishë me dhije, po sakt, shiorë o të rri, na t'ju ju kena hipë konve apet, me qërim kelmendin, e na këthy për, për Shqipni, normalisht kena bujtë në Shmolicë, et të neshtë promje për... Do uh, dhe thonë, ju i keni qenë, pas i keni marë rolën e furnizusit, edhe të mobilizusit të njëzën me armë. Uh, flitet se jeni një prej njëzve të cilin e keni kalu kufirin uh, shumë, shumë shpesh duke ju pri, duke për cilë gru, për shku marë më atim. A mund të adini për arëfërsisht, kanoni, e... sa herë ka kalu kufirin? E... Për sa herë të ashti, nuk më i me thonë se, si që të fillim me dota dhe me kështu me të sakta, nuk ku mojt në i sanë, po jo mi sigur që po thonë minimum i 7-10 herë, sa ma shumë nuk e dhije që unë e kalu kufinin Kosovë Shqipni, të i qu edhe të i prun njërës të armatusën. Qa a po armatusën, bjerëk nejtë armatusën. Gjote të cilën, me të vërtet ka dashtë edhe zhuti, e ku më dhejshë shumë mirë, edhe nuk më ka ndodhë në i eksesh e qëllina me të vërtet krenarë për këtë.